Figura e Skënderbeut në letërsinë shqipe ka qenë tema e tryezës së mbajtur të premten në seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare që po i zhvillon punimet në Prishtinë. Në këtë tryezë, e cila u mbajt në shënim të përvjetorit të 550 të vdekjes së heroit kombëtar të shqiptarëve, post të tjera shu tha se Gjergj Kastrioti Skënderbeu, që herët ka qenë edhe si simbol kulturor i shqiptarëve. Profesori universitar Sali Bashota në fjalën e tij tha se madhështia e heroit kombëtar të shqiptarëve ka marrë për masa evropiane dhe botërore. Pra Skënderbeu prej ushtarak edhe politik i arbërve edhe arbëris, i cili unifikoi idealin e një populli deri në ditën e sotme, ku shënojmë 550 vjetorë një vdekjes e ti, nuk është vetëm kryheroi kombëtar i shqiptarë, por është cilësuar edhe hero dhe simbol kulturor i Evropës. Historia një kombi bashkë me gjuhën, letërsinë dhe kulturën, i ka shenjat e vetë autentike të cilat e prodhojnë krye figurën, pra Skënderbeun, rrëth e cës valvitën, historia, lavdia, kënëria, heroizmi, por edhe legendat, baladat, mitet, Gojdonit. Nga Marin Baleti e deri tek Ismail Kadare, figura Skënderbeut është trajtuar ndërlidhur me fatin dhe të vëmendjes të shqiptarëve në periudha të caktuar të historisë së tyre. Dimensioni i idealit kombëtar është fuqizuar si në repat e historianëve, po kështu edhe në repat e shkrimtarëve, të filozofëve, të estetëve e të tjerë. Edhe profesori Osman Ngashi vlerësoi se Skënderbeu është personaliteti shqiptar më i përfshirë në historinë e letërsisë evropiane. Që më tjetë këtë personaliteti ka kapërcyer kufit geografik, gjusore, kulturore, shqiptar, dhe është bërë pjesë rëndësishme e trashëgimisë evropiane dhe botërore. Jo më kotë, në Angli për shekuj të tërë përdore i maksima ose një shprehje, po citoj shpata e Skënderbeut duhet ta ketë dorën e Skënderbeut. Po kështu, filozofi enciklopedist francez, Voltaire, ju drejtohi së ndimtarve të prishur të kohës e ti, dhe u akundërvin të figurën e Skënderbeut, duke shfaqur mendimin se historia botërore do të kishte marrë një rrugë tjetër, në qoftë se në vend të Bizantinëve do të kishte qëndruar Skënderbeu dhe shqiptarët e tij. Burimet e para të shkruara mbi Skënderbeun i gjejmë tek krijuesit që shkruarin në gjuhën latine, autor shqiptar, autor me prejardhë shqiptare dhe autor tjerë latinist, në një gjuhë që ishte bërë gjithë evropiane. Përndryshe, për 500 vjet janë shkruar rreth 1000 vepra që kanë në fokus jetën dhe të bëmat e Gjergj Kastriotit Skënderbeut.